Selam aleikum. Hoxh, a është e lejushme të falesh në kerr? Wa aleikum assalam wa rahmetullah. Po e lejuar është. Farzin, nëse ke mundësi të ndalosh, ta falësh pra diku, pra të kesh mundësi të bësh rukun dhe sejdën, bëje këtë. Nëse për shembull je në autobus, dhe autobusi është një linjë pra që ke për të udhëtuar gjatë dhe nuk ndalon vetëm se në orare të caktuara, dhe ti ke frikë se të kalon koha, atëherë falesh aty ku je, apo për shembull në avion, falesh aty ku je. Nëse ka hapësirë të bësh rukun dhe sejdën, atëherë e bën. Përndryshe, merr tekbirin fillestar, pra mundohesh nga është kibla, merr tekbirin fillestar, më pas falesh pra aty si të jepet mundësia. Ndërsa, për sunetet i fal në mjet nuk ka asnjë problem, sepse Muhamedi sallallahu alaihi wasallam transmetohet se ka fal sunete, pra ndërkohë që ka qenë i hipur mbi deve. Allahu i rujt.